Përshëndetje dhe mirë se po takohemi edhe sot nga studio e Gloret. Ndonë se kove të fundit është folur shumë për autizmin, por cilat janë shenja daluese dhe si duhet të trajtohet dikush me spektër autik, do të na tregoj më tepër sot terapistja e sjelljes Drilona Koci. Përshëndetje dhe mirë se ke ardhë. Përshëndetje, faleminderit që më pritët. Shenja daluese për fëmijët me spektrin autik është largimi nga njerëzit e tjerë, qëndrimi veç mas pjesa kur ata bëjnë një disasocion nga njerëzit, kur i shikon duke luajtur gjithë kohën vetëm, ose kur tithret nemër edhe ata nuk përgjigjen. Por duhet të regojmë të kujdesshëm këtë pjesë, pasi ka shumë raste që fëmija, edhe fëmija tipik, nuk e bën këtë gjë. Ndoshta nuk e ka interesin që të ktheje përgjigje dhe nuk kthen fare përgjigje kur i thritet emri. Pra, duhet të tregohemi tepër të kujdesshëm kur të flasim lidhje me këto gjëra, pasi mund njerëzit, prindrit mund shqetësohen dhe thonë pastaj që shiko se fëmijën e kam thirrur 2-3 herë në emër, po nuk më ka kthy përgjigje. Jo gjithmonë ka të bëje me në mënyrë direkte me spektrin e autizmit. Mirë po Drilona, kur duhet që patjetër të takohet një terapeut i sjelljes, edhe gjithashtu çka janë terapitë e sjelljes, sepse ndoshta ka plot që po na shohin edhe nuk e kanë një ide të qartë se çfarë janë terapitë e sjelljes. Terapia e sjelljes ka të bëje me përforcimet pozitive të sjelljes dhe eliminimin e sjelljes negative. Kur mund takohet një terapist, do sugjeroja që fëmia që shikohet që nuk po i bën sjelljet sikur i bëjnë fëmijët tipik, të qojë në një nga qëndra që janë specializuara për këtë gjë. Përgjësisht është këshilueshme që në këto qëndra të jetë një ekip multidisciplinar, në cilët përfshihet psikiatri, psikologu, terapisti sjelljes, do ishte mirë edhe një mësues. Në këto momente... Dhe të marrë deri tek diagnoza nëse është apo jo me spektrin. Pra, përgjithsisht funksionohet me protokoll, në cilët përfshihet konsulta, ku del anamneza, pastaj përfshihet mblidhen gjithë ekipi për të bërë një diagnozë të mundshme, fëmija pastaj çohet tek specialisti edhe vazhdohet me terapinë. Terapitë përgjithsisht janë individuale, nuk dihet si sa zgjatën kohë, duke qenë se çdo fëmijë është i ndryshëm, ka nevoja të ndryshme, ka diagnoza të ndryshme, mund të jetë pjesë e spektrit të autizmit, mund të jetë mund të jetë hiperaktivitet, mund të jetë OCD, ka fëmijë për shembull që kanë probleme me vetbesimin, ka fëmijë që janë duke kaluar momente apo situata delikate në familje, në shkollë. Po, ka fëmijë që janë dëbullizuar, edhe i sugjerojmë për shembull që gjithmonë të drejtohen tek njerëz që janë specialistë për këtë gjë. Mirë po Drilona, sa mundet me ndiku edhe një prem nëse ka një fëmijë me spektrin autik, sa mundet ai përmes sjelljeve të tij ta përmirësoj gjendjen e fëmijës, do me thonë përveç terapive, a ka dhe sjellje të specifikuara që prindi duhet ketë me atë fëmijë? Atëherë, çfarë është e këshillueshme dhe çfarë është e rëndësishme për fëmin, zakonisht thuhet që është trekëndshi, terapist, fëmijë edhe prind. Në momentin që prindi bashkëpunon me terapistin dhe i ofron shërbimin apo kujdesin fëmijës në bazë të nevojës që ka fëmija, atëherë ky fëmijë ka predispozit që të ketë një avancim shumë të mirë, të përshtatet më mirë në shoqëri, të përshtatet më mirë në shkollë, në familje, me familjarët për rreth. Pra, çfarë këshillohet në këtë rast, është që prindrit të marrin seanca këshilluese apo terapi prindërimi, po zakonisht kur thuhet terapi prindërimi është pse unë nuk di se si të kujdesem për fëmin tim. Unë jam prind sa vite dhe tani ndoshta unë që s'kam fëmi, ti do mësosh më. Pra, duhet një kujdes më i shtum.
është në momentin që ti edukon prindin në lidhje me këtë gjë, shërbimi te fëmia dhe kujdesi te fëmia do jetë më I mirë duke qenë se është e stimulon fëmin në çdo aspekt. Që në momentin që ti e ul fëmin për të ngrënë për shembull, deri në momentin që flen gjumë, në momentin që prindi është I përgatitur për këtë gjë, e bën shumë më të lehtë procesin për të arritur në një rezultat sa më të mirë. Mirë po Drilona, a ndikon edhe diagnostifikimi më I hershëm I fëmijëve që më u trajtu ma lehtë dhe ma shpejt? Ne më shojmë shumë fort kësaj gjëje, sa më herë të diagnostifikohet një fëmi, aq më mirë dhe aq më lehtë bëhet procesi për më vonë. Është sikur ti mund të kesh për shembull dhimbje stomaku, mund ta lesh në një farë kohe, aq s'ka gjë se do kaloje dhe pastaj kur shkon te spitali e shikon që ka kaluar në një situatë më të rëndë. E njëjta gjë, kjo është thjesht një krahasim shumë I thjeshtë, e njëjta gjë është dhe me fëmin. Sa më lehtë sa më herët të diagnostifikohet, aq më herët I jepet ndihma dhe aq më I lehtë do jetë procesi për gjatë gjithë jetës. Mirë po, a te kaluat në ndonjë rast, do me thonë, komplet autizmi, a mundet me u këty në një gjendje krejt normale dhe mos të ketë më spektër autek? Nuk mund të themi që te kaluat komplet, por me anë të terapive mund të bëhet më I lehtë prezantimi apo jetesa e njerëzve që janë me spektër autik. Duke qenë se ka dhe për shembull të rritur që janë diagnostifikuar në moshë të rritur me autizëm. Ka qenë kjo, do me thonë persona që diagnostifikuar në moshë të rritur, a kanë spektrin autik që prej lindjes apo thjesht e kuptojnë më vonë? E kanë, mund shfaqet më vonë? Mendohet që është që prej lindjes, dhe jo, nuk mund të thua, sepse kjo autizmi, spektri autizmit, nuk është smundja. Po, që nuk është se ti... Po, nuk mundesh që ti të shfaqet më vonë, apo... Nuk mundet të ndodhë këtë shpegullime më vonë. Po, jo, nuk mundet ndodhë në moshë të rritër. Si është, mund të kënë pasur, për shembul, autizm në një gjëndje më... të një niveli më të ullët, dhe nuk është vënë në duke, për ndërko, ky fëmi që tani është rritur, ka vuajtur, mund të ketë qenë duke vuajtur gjithë kohën, nuk është ndjerë I kuptueshëm, ka qenë shumë më I mbyllur, jo I shoqërueshëm, dhe gjithmonë në kështu raste themi që po ai është introvert, ndërkohë që nuk e ka pas tek fakti që është një njeri më I mbyllur, por që në fakt me këtë person ka pas një problem, që asnjë nuk e ka kuptu që ka një problem, që diçka nuk është ashtu si kur duhet. Dhe e gjenë shumë të vështirë procesin gjatë kohës që janë duke rritur. Kemi vënë re, bazë studimeve që ata që diagnosifikohen në moshë të rritur, kanë edhe depresion. Dhe me thënë, thjesht është bërë gjendja shumë e lartë, por kanë formuar disa mekanizma mbrojtëse që ti eliminojnë, por ka qenë gjithmonë aty thjesht ka qenë shumë e shtypër. Por sa kohë duhet të vazhdojnë këto terapi të sjelljes? Çdo njeri është I ndryshëm, çdo individ ka nevoja specifike, nuk mund të themi që ka një mesatare si sa vazhdojnë terapitë. Por në bazë të nevojave, në qoftë se do flasim për terapinë e lojës për shembull. Terapia e lojës në periudhë për një seancë është 40 minuta, por që nëse për shembull kemi një fëmijë me hiperaktivitet, ai duhet bëjë edhe psikoterapinë, ne mund ta fusim gjatë javës për shembull, mund të bëjë në bazë të nevojës, mund të bëjë le të themi një shembull më I lehtë, mund të bëjë një orë 50 minuta psikoterapi dhe pastaj në një ditë tjetër të bëjë 40 minuta terapi loje. Por gjithashtu a mundesh më tregu se a keni jo kërkesa të personave të rritur që vinë për terapi, apo kryesisht merreni me fëmi? Përgjithsisht, fokusin e kemi tek fëmin dhe të edukojmë prindrit që është okej, ndoshta shumë e vështirë që ti ta pranosh që fëmia jot është me spektra autik. Është shumë e vështirë që ta pranosh që fëmia yt ka një problem. Po sa më herët ta pranosh që diçka nuk shkon,
aq më shpejt mund ta përmirësosh si problem. Në momentin që e ke të vështirë, për shembull, që ti je I rritur, nuk e pas asnjë mbështetje, nuk edhe prindrit nuk të kanë ndihmuar kur flasim për autizmin që është identifikuar në moshë të rritur, thjesht e bën çdo gjë më të vështirë si proces. Por cilat janë analizat edhe testet të cilat mund ta identifikojnë autizmin? Në bazë të studimeve europiane, kohët e fundit po flitet shumë për mineralogramën premium. Te ky test përfshihet më shumëti janë mineralet dhe vitaminat, metalet ndotëse edhe aminoacidet. Pra, zakonisht mendohet që fëmijëve me autizëm, me spektrin autik, ju jepen vitamina B12, ju jepet zinku, në mënyrë që të funksionojnë sa më mirë. Ideja është, ka shumë raste që ju jepet në sasi më të lartë. Në momentin që ti këtë vitamin e jep në sasi të lartë, atëherë në vënd që të bësh mirë, thjesht po e dëmton organizmin. Dhe kur nuk funksionon organizmi mirë, atëherë normal që asti nuk mundesh të funksionosh mirë. Gjithashtu për aminoacidet janë shumë të rëndësishme për mirëqenjen e trurit. Dhe metale toksike. Sipas studimeve është zbuluar që fëmijët me spektër autik kanë predispozitë që të kenë më shumë metale toksike si plumbi, si hekuri, si mërkuri në organizmin e tyre. Këto merren nga ambienti, merren nga ushqimet, dhe duke bërë këtë lloj testi, kuptojmë se çfarë ka të nevojshme organizmi I këtij personit dhe çfarë nuk e ka të nevojshme. Për shembull, duke qenë se ky test bëhet me anë të fjeve të flokut dhe analizohet qeliza. Në momentin për ti merr vitamin D apo merr vitaminën C gjatë mbas Covidit, gjithë filluan duke marrë vitamin C për organizmin, për të forcuar organizmin. Por në qoftë se ti e kalon në masë më të lartë, thjesht do ta dëmtosh. Ka raste që nga gjaku, kjo vitamin ty do të dalë me tepric, që është e dëmshme. Por në qeliz, ndoshta qeliza nuk e ka përthithur akoma dhe nuk është bërë përthithja e kësaj vitamine. Që do thot, duhet të meren vitaminat të tjera në mënyrë që ta normalizojnë përthithjen e kësaj vitamine. Kjo është arsyeja sepse bëhet edhe testi mineralogramës premium për të kuptuar brendësinë e organizmit të personit. Përveç këtij testi, a ka edhe teste dhe analizat të tjera të cilat munden me identifiku autizmin? Apo është kjo për momentin testi kjo që? Momentalisht po funksionoj me këte, analizat e tjera nuk mund themi analiza janë terapi të përgjithshme që bëhen, si kur është terapia e lojës, si kur është terapia e sieljes, si kur janë terapi të grupit, cilat janë shumë të këshilushme. Pra, gjithë gjë varet nga individi, varet nga fëmija, varet nga diagnoza që I jepet. Nuk mund themi për shembul që kjo gjë funksionon 100% për këtë person. Por, çfarë funksionon për gjithë është për ditur se si e kanë organizmi, si e kanë brendësin, që më vonë pastaj të t'indimojmë me këto suplemente që ju japim, t'indimojmë dhe mos ju bëjmë keqë. Me qenë se edhe po e përmend që disa hartë terapin e lojës, a më nëshme na I tregu një shambull se si është një terapi e lojës? Që ka përfshin këtë terapi? Terapia e lojës është kohët e fundit dhe është shumë e sugjeruar për shkakun se fëmija gjendet më I lumtur kur është duke luajtur. Mund themi një shembull për shembull kur është një foshnje për t'ja tërhequr vëmendjen, ti bën I buzëqesh, e prek me dorë, kështu që të krijoni një interaktivitet. Ndërsa për të rriturit më pas, mund të bëhet loja hapa dollapa, mund të bëhet loja me të kapme, griva shkriva, janë këto lojra kaq të thjeshta,
por kur më mbrapa kanë një objektiv që ky fëmijë të arrijë, kalon në terapi loje. Për shembull, nëse një fëmijë ka shumë problem humbjen, ose ka problem që të lidhet me tjerët, komunikojë me tjerët, duke i bërë bashk për të luajtur me njëri tjetrin, atëherë kjo barrierë ndalohet, nuk ekziston më, sepse janë të dy, janë në një ambient të lumtur, qeshur, edhe kjo nuk i lejon ata që ta kuptojnë se janë në terapi. Vetëm prindrit, veçanërisht terapisti e kupton qëllimin e lojës dhe tek fëmia më pas shihet rezultati. Pra është sikur të mësosh duke u argëtuar. Me qenë se e morë edhe atë qembullin me foshnje, a do me thonë që këto terapi munden me u bua dhe tek foshnjat, apo cila është mosha më e ollët që mund të bëjnë terapi të sjelljes? Atëherë, përgjithsisht, spektri e autizmit shfaqet tek fëmijët apo identifikohet pas moshës 2 vjeç, 3 vjeç. Që të thotë, me terapi fillohet direkt mbas diagnostifikimit. Një foshnje nuk mund të kuptosh nëse ka spektër autizm, nëse ka hiperaktivitet, apo jo, sepse akoma nuk është duke u zhvilluar, është akoma shumë i vogël që të themi se një foshnje 10 mujshë duhet t'hyje dhe të bëje terapi. Përgjithsisht që në momenti që bëhet diagnostifikimi që është mosha 2 vjeçare gjysmë, 3 vjeçare, sugjerohet që të filloje me terapi. Madje kam një shembull gjatë punës time që kam bërë, në cilën punoja dhe si edukatore dhe si terapiste sjelljes, sa po është identifikuar fëmija me autizëm, ka filluar direkt terapia, të cilën po ndimonte shumë edhe prindje. Do më thënë, në momentin që kishim lidhje më pas tre këndshi tjetër, terapist, mësus edhe prind, me një bashkëpunim që kemi bërë të tre personat bashkë, kemi parë një rezultat shumë pozitiv të fëmija. Në moshën 6 vjeçare, ky fëmi ishte vetëm 3 muaj pas, do më thënë zhvillim, 3 muaj pas moshatarve të vetë. Pra, ky është një shembul konkret që të regon nëse prindi merë një aksion, bën një veprim për të kujdes për fëmijën e vetë, atëhere përmirësimi mund shifet edhe që në vitet e para. Mirë po të ndalemi pak edhe tek hiperaktiviteti, me qenë se një terapiste e sjelljes preferuat edhe kur një fëmijë është hiperaktiv. Shumë shpesh e shohim që e marrin sikur diçka normale, fëmija e më shumë aktiv, është shumë i gjallë, është hiperaktiv. Tregona pak për këtë çrregullim të hiperaktivitetit. Hiperaktiviteti. Shpesh herë e shohim që është një fëmijë i cili është duke luajtur më shumë se fëmijët e tjerë, ka shumë energji, edhe themi ai është hiperaktiv. Është bërë tani një shprehje shumë e zakonshme ta përcaktosh një person apo një fëmijë si hiperaktivitet. Në të vërtetë, fëmijët që janë hiperaktiv më zakonisht, ata kanë të ndërpresin kur ti flet. E kanë vështirë që ta çojnë mendimin deri në fund sepse pastaj përfshin një mendim tjetër që ata kanë. Nuk ju pëlqen që ambienti tjetë shumë i qetë. Në gjatë orës mësimit, në qovë se nuk shofin diçka duke lëvizur apo duke bërë një zhurmë, ata do të kryojnë vetat të zhurmë. Pra, fëmijët me hiperaktivitet, në njëherë është pak më e vështirë që edhe ti dalosh nga të tjerët. Por, njëkohësisht është shumë e lehtë që ti dalosh nga të tjerët. Sidomos, mund themi që një fëmijë me hiperaktivitet do ishte më mirë që të bëhej mbas moshës 7 vjeçare. Do më thënë një diagnostifikim i mirë fillt, sepse aty fillohen pastaj që shkojnë në klasë të parë, janë me regullat, kanë më shumë regulla,
dhe e kanë është më I lehtë si diagnostifikim. Sa shqetësuese reale është hiperaktiviteti edhe a janë këto shenja që shfaqen nëse nuk trajtohet me fillim që nga vëzhgëlia, a janë këto shenja që shfaqen edhe më vonë? Çdo çrregullim është shqetësues në vetvete. Por sa më herë siç e thash, është njësoj për çdo çrregullim që sa më herë të bëhet diagnostifikimi, sa më herë të bëhet terapia, sa më herë të punohet me këtë fëmijë, aq më lehtë do ta ketë ambientimin në shoqëri. Aq më lehtë do t'i bëhet procesi I kalimit nga familja në shoqëri me zbatimin e rregullave. Dhe gjitha proceseve të tila. Edhe hiperaktiviteti në qoftë se nuk trajtohet në fëmijëri, mund të jetë së bashku me ty gjatë gjithë jetës. Po, normal, është e padiskutueshme se edhe mund të shkaktojë shumë probleme, mund të kesh rezultatet ulta në shkollë, mund të kesh probleme në punë, sepse ti nuk arrin të përqendrohesh si duhet, për të bërë atë që ke nisur, do ta lësh në mes, do fillosh diçka tjetër, dhe atë do ta lësh në mes pastaj sepse të ka kërku diçka tjetër ta katërheq vëmendjen, kështu që nuk do jesh përgjithsisht nuk janë konstant në atë që bëjnë. Nuk zbatojnë rregullat, nëse ta zëm një shembull, duhet të jenë në punë orën 10, ata do shkojnë në punë orën 12 ndonjë ditë, ndonjë ditë tjetër mund shkojnë më herët. Nuk kanë një rregull, nuk kanë një strukturë dhe prandaj sa më herët të fillojnë terapit ose të prindrit të vendosin një rutinë, të vendosin disa rregulla që për shembull ti duhet të qesh në orën 7, do hash mëngjesin, do shkosh në shkollë, do kthesh, do mësosh, domethënë ta kenë çdo gjë me orar, duke u rritur me mendimin që edhe duke patur një rutinë të caktuar, ata do ta vazhdojnë në këtë lloj forme. Po si mund të vjen nga ana e terapistes nën kontroll hiperaktivitetit? Cilat janë terapi që ju I bëni për personat hiperaktiv? Terapia e sjelljes, edhe domethënë terapia ABA dhe terapia e lojës. Terapia e lojës është siç e thash, është një element kyç. Pavarësisht se nuk përfitet shumë, nuk I vendoset shumë rëndësi, duke qenë se në vendet ballkanike përgjithsisht punohet me terapin ABA, që është tradicionale. Pra, deri diku thjesht e mëson fëmijën se si duhet ulet, si duhet ngrihet, si duhet flas, por që nuk punon në mënyrë të gjërësishme me brëndësinë e fëmijës nga ana emocionale, si t'i shprehë këto emocionet, kur duhet t'i ketë kontrollet, shpërthimet, gjitha këto që me terapinë e lojës ti mundesh t'i lokalizosh dhe t'i menaxhosh dhe t'i mësosh pasaj si t'a kalojnë si vështirësia. Po përveç autizmit, por edhe hiperaktivitetit, sigurisht një terapiste sjelljes apo një terapiste ABA është edhe ajo e cila bën terapi edhe për emocione të ndryshme, emocione të këqija. Tregona pak për këtë pjesë, për çfarë lloj emocionesh mund t'i bëni terapi dikujt? Atëherë, ka njerëz që kanë probleme me depresionin, ka njerëz që kanë probleme me vetbesimin, ka njerëz që kanë për shembull kanë një vetbesim shumë të lartë dhe në momentin që ata nuk arrin ta bëjnë diçka, kalojnë në përdoret mental breakdown, që do thotë e humbin komplet atë energjinë që kishin dhe fillojnë që ta brendësojnë ndodhin që ndodhi. Për shembull, unë nuk arrita ta bëja dot këtë gjë, tani unë nuk vlej. Në kështu rastesh është e rëndësishme që të shkoje tek psikologu dhe të flasë në lidhje me këtë gjë në mënyrë me anë të psikoterapisë, pastaj munden që ta të kalojnë. Por gjithashtu do të kthesha edhe një herë tek spektri autik. Pse nga një herë, siç e thëj edhe vetë më herët, është shumë vështirë I dallueshëm spektri autik? Në moshën shumë të hershme, është disi vështirë për t'u dalluar për faktin se ka janë prindrit e bëjnë
e bëjnë të duket sikur është pak më e vështirë, sepse thonë që babai I tij nuk ka folur derisa ishte 4 vjeç. Babai I tij I ka ndalur dhëmbët me vonesë, ka ecur me vonesë. Flat me vonesë është një prej shenjave të autizmit. Është një prej shenjave të spektrit autik. Por jo gjithmonë, sepse luajn janë gjenet, siç ta thash, çdo individ është I ndryshëm, çdo individ ka çështje të ndryshme apo shpërthimin e ka të ndryshëm, për këtë arsye nuk mundesh të thosh diçka që është kështu, është fikse, nuk është fikse. Po për ndryshe edhe thuhet se personat të cilët kanë spektër autiz, autik janë ndër personat që kanë edhe inteligjencën më të lartë. Kjo jo gjithmonë është e vërtet, sepse ka raste që për shembull një person me spektër autik është edhe hiperaktiv. Ka raste që një person që është me spektrin autik ka nivel të ulët të inteligjencës. Jo gjithmonë, të thash, është me individ dhe jo gjithmonë është e vërtet. Por, mund të shohim që... Ta talon edhe se sa ka të theksuar spektrin autik. Po, por mund të shohim për shembull që një person me spektrin autik është shumë I mirë në muzikë, është shumë I mirë në pikturë, por nuk e ka aftësinë sociale, nuk shoqërohet me tjerët dhe në këtë rast përfshihet terapia në mënyrë që ky person pavarësisht se ka këtë talent duhet edhe të dië mënyrën si themi t'ia prezantojë botës, si shkojë në shoqëri, si shkojë në bazë rregullave shoqërore. Nuk mund të thosh me 100% që një person që është me spektër autik në mënyrë automatike ka dhe inteligjencë të lartë. Mirë po gjithashtu edhe diçka që do të pyesja është se a bën pjesë ndonjëherë edhe agresiviteti në njërën prej këtyre qoftë në spektrin autik ose në hiperaktivitetin? Po, duke qënë se ata nuk din se si ti përballojnë emocionet e tyre, nuk din as se si ti shprehin, është ndryshe për shembull, unë mundem të them tani, po ndihem e mërzitur, po ndihem, nuk kam dëshirë që të flasë. Unë e shpreh në këtë lloj forme sepse unë e kuptoj se çfarë po ndjej apo di se si po e ndjej këtë emocion. Ndërkohë, e shohim që tek persona që janë me një çrregullim neurodivergent e kanë të vështirë që të shprehen apo ta lokalizojnë emocionet që ato I kanë. Dhe në këtë lloj forme ato ose shkputen fare nga njerëzit, nuk flasin me asnjë, ose tregohen më agresiv për treguar për diçka që nuk duan të bëjnë. Për shembull, ti mund t'i thosh, "Merre librin, mund t'ja japësh në dorë dhe ai do ta hedhë në tokë, sepse nuk do që të lexojë, nuk do që të punojë me atë libër." Por ajo është mënyra se si ai di të shprehet. Dhe në këtë rast, kur kemi këto probleme të tilla, prandaj ajo është terapia për t'i evituar këto gjërat. Sa mendon që prindrit e të vetë sotme janë të vedisuar që t'i bëjnë këto teste, këto analiza me kohë dhe që ta trajtojnë sa më herët qoftë autizmin, qoftë hiperaktivitetin? Po punohet çdo ditë. Një gjë e mirë është që sidomos këto vitet e fundit ka filluar që të flitet për këtë gjë. Më përpara janë mbajtur të fshet ose mund thonin që ka kaluar një temperatur kur ka qenë 4-5 vjeç dhe që atëherë nuk është më sikur ka qenë më tani. Pra janë munduar ta fshehin. Një arritje është që po flitet, prindrit po shohin që kanë filluar të ndërgjegjësohen, po gjithashtu ka dhe njerëz, ka prindër që akoma nuk e pranojnë që fëmia im ka diçka që nuk është si fëmijët e tjerë. Më herët na tregove që ke pas një sukses shumë të madh me një fëmijë I cili ka kaluar pastaj në gjendjen që ka qenë vetëm ndoshta 3 muaj më me vonesë sa bashkëmoshatorët e tij, por cila kesh me qenë edhe ndonjë histori tjetër e suksesit që te e kujton momentalisht edhe kishe dëshirë me ndonjë? Kur punon me fëmijë që janë me spektër autik, me hiperaktivitet, është çdo seancë që ti e përfundon dhe që e shikon që ka dalë me sukses,
t'jep një knaqësin vetë vete që thua, ok, unë bëra diçka të mirë sot. Unë sot ja kam bërë për shembull punën më të lehtë prindërve, ja kam bërë jetën më të lehtë këtij fëmije që dalë nesër të shkojë në shkollë, takojë shokët e vet. Domethënë çdo ditë dhe çdo person që ti punon të jep një kënaqësi vetvete që un po bëj diçka të mirë. Po bëj, po i ndryshoj, ndoshta po i ndryshoj jetën dikujt. Dhe kjo në vetvete të bën që të ndihesh e qetë, e lumtur. Pa dyshim që është një ndjenjë super e mrekullueshme kur e ndihmon dikën, sidomos fëmijët. Unë falenderoj shumë Drilona që sot ke qenë pjesë e Glorit dhe i ndave gjitha këtu informata me ne. Ju falenderoj shumë juve për pritjen. Faleminderit. Gjithashtu nëse ke ndonjë mesazh mund ta thuash për gjithë prindërit që ndoshta po përballen me një fëmijë që ka aspekte autistike. Mendoj se mesazhi im do ishte që përpara se të thoni që fëmia im ka një problem, do ishte mirë që ta çonit për një diagnostifikim. Dhe më pas nuk është turp që ta pranosh që fëmia jot ka një problem, por do këshilloja që prindrit vetë të edukoheshin në lidhje me këtë situatë që po kalojnë, ta ambientohen sa më shpejt në mënyrë që ta ndihmojnë fëmijën e tyre që të ecë dhe progresoje sa më mirë. Faleminderit edhe njëherë, Drilona. Faleminderit ju. Dhe me këtë mesazh unë edhe po e mbyll edicionin për sot. Faleminderit për vëmendjen tuaj, dhe faleminderit butikut Barbanas Glam. Miru pafshim dhe ja kalofshin një ditë sa më të bukur.